Uji është një nga gjërat themelore që ne si njerëz kemi nevojë për të mbijetuar, për të pasur një jetë të shëndetshme. Uji është themelor për mbijetesën tonë. Sidomos në muajt e verës kemi nevojë për shumë ujë. Pim shumë ujë. Të paktën mjekët këshillojnë që të pihet 2 litra ujë për çdo ditë për një të rritur. Problemi që ne kemi është që nuk kemi boll ujë në botë. Ka kaq vende në botë që akoma vuajnë mungesën e ujit pishëm. Miliona njerëz nuk kanë mundësinë të kenë ujë të pastër, ujë të pishëm. Mbaj mend kur ishim të vegjël që na duhej gjithmonë të shkonim të mbushnim bidona apo kova tek komshin, tek lagjet e tjera, sepse tek lagje jon kishte munges ujë të pishëm. Ujë pishëm është i domosdoshëm. Dhe është interesante fakti që edhe Bibla flet mbi këtë tematik. Gjoni 4, në kapitullin 4 të Gjonit, aty lexojmë diçka që Jezusi vetë flet. Ai thot në vargun 13, Jezusi u përgjigjë dhe i tha, kushdo që pi nga ky ujë do të ketë përsëri etje. Por kush pi nga uji që do t'i jap unë, nuk do të ketë me etje për jetë. Jezusi flet tu për dy lloje ujrash, për ujin që ne kemi që ne njohim dhe për ujin që ai jep. Uji që njohim ne na duhet për ditë, nuk ka një ditë që ne mund të themi nuk kam nevojë sot për ujë, nuk kam nevojë më këtë javë apo këtë muaj për ujë. Na duhet ujë për të mbijetuar. Ose të paktën për të qenë të shëndetshëm. Na duhet ujë. Na duhet lëngu në trupin tonë që ne të jetojmë. O Jezusi thotë, kushdo që pi nga ky ujë do të ketë etje përsëri. Dhe në historinë që lexohet këtu në Gjonin 4, Jezusi flet me një grua samaritane në një pusë, ku ajo shkon të marrë ujë. Dhe duket shumë qartë, sepse që kjo grua nuk kishte nevojë thjesht për ujë, kishte nevojë për diçka tjetër në jetën e saj, për diçka më shumë. Jeta e saj ishte boshe. Dhe Jezusi i flet kësaj gruaje dhe i thot, kushdo që pi nga ky ujë, do të ketë përsëri etje. Por kushdo që pi nga uji që unë jap, ai nuk do të ketë etje për jetë. Jezusi na jep ujin e jetës. Dhe me atë ujë ne nuk do të kemi etje më për jetë. Por shloku që ne kemi në zemrën tonë, në jetën tonë, nuk mund ta mbushi asgjë, as futbolli, as droga, as alkooli, as seksi, as shëndeti i mirë, as një fundjavë në plazh. Por shlokur që ne kemi në zemër mund ta mbushë vetëm Perëndia. Dhe prandaj Jezusi thot, kushdo që pi nga uji që unë jap, nuk do të ketë më etje në përjetësi. Shpresoj që edhe ti të gjesh këtë burim uji në Jezusin, sepse Jezusi e jep falas këtë ujë të jetës. Bibla na thot që ai erdhi në këtë botë për mëkatarët si ne, për mëkatarët si unë, që të falë mëkatet tona dhe të na jap kuptim në jetë, të na jap një qëllim të ri në jetë, ta mbushë jetën tonë me bekime. Dhe uroj që Zoti Perëndi të mbushë jetën tënde me bekimet e ti. Uroj që ti të gjesh ujin e jetës së përjetshme në Zotin Jezu Krisht.